A sot po mbrohen diplomat e studentëve të infermierisë, dega infermieri është viti tretë, do të thënë është hera e parë që Universiteti Vitrina bën diplomin të në këtë degë. Dhe deri tani kanë dalë rreth 12 studentë. Unë shikova një përgatitje serioze. Diplomat janë shumë të gjetura, ma dje dhe të udhëhequra mirë nga pedagogët, dhe puna e studentëve ka qenë konkrete. Diplomat, me ato që shikova unë, janë të organizuara mirë, me një strukturë të mirë, me një renditje të mirë, që edhe niveli i tyre është mjaft i mirë. Shikoj që studentët në përgjithësi të degës së infermierisë janë studentë rritur, si thuash, dhe kanë një eksperiencë në jetën e tyre, sepse kanë punuar nëpër spitale si infermier, dhe prezantimi i tyre është mjaft signifikativ, i kuptueshëm, i prekshëm, dhe janë temat të cilat i shërbejnë, nuk janë tema teorike, po janë tema shumë të rëndësishme, tema, dhe më thamë, që do të shërbejnë atyre. Ma dje edhe studentëve që do vinë vitet tjera, këto diploma mund t'ju lexohen ose mund t'ju jepet për t'i parë, që të fitojnë ato një eksperiencë në lidhje me këto diploma. Unë mendoj që Universiteti Vitrina është një universitet shumë serios. Unë kam një eksperiencë 50 vjeçare, kam udhëhequr shumë diploma vetë, ma dje, kam udhëhequr diploma, rreth 100 diploma, në Universitetin e Tiranës. Diploma masteri, diploma doktorature, dhe shikoj që serioziteti për diplomat në këtë universitet është mjaft i madh. Kështu që unë dua të falenderoj drejtuesit të universitetit, se puna serioze është ajo që të çon përpara. Puna serioze është ajo që rrit cilësinë e punës, rrit cilësinë e përgatitjes të kuadrave për cilat vendi ka nevojë.